Pastor Nachlev too. Priftin e kishës ortodoxe shqiptare në Chicago, Zotin Konstantin Tuda për një fjalë të shkurtrasi. Bajaziti i thabë gjithë. Sa do të fjallë të tuash, emocioni ishte i madhë. Me gjitha zonë duha të falenderoj Zotin Pandeli, Michael, ministrin e diasporës që ndodhet këtu midis shqiptarëve në Chicago. Është nderin tim personal, ndo donja që t'ishte edhe përfaqësuesi i muslimanëve. Mami do t'ishte këtu, sepse ne duhet të dim diçka. Përbërja e shqiptarëve, dhe Zoti Pandeli e di më mirë nga të tjerët, ne jemi kombi i vetëm i cili kemi ortodox, katolik dhe musliman. Edhe jemi gjithë këtu bashkë. Edhe është gjëja më e veçantë që ne kemi dhe Ministria e Diasporës duhet ta ketë në prioritetin e saj këtë. Një kom i cili nuk lufton dhe ju e dini, rilindat si ta më thanë. Luftuan për këtë ditë që shqiptarët ishin bashkë. Edhe mbas 100 vjetësh, në qinte ca vjetësh, shqiptarët për sëri fituan. Unë jam ndoshta nga më të vonët që kam ardhur në Amerikë, në vitet 2011, në fund të vitit 2011 kam ardhur, dhe i kam parë të gjitha zhvillimet politike, ekonomike, kulturore dhe gjithë shka që kam ndodhur në Shqipëri. Dhe duhet të them që iniciativa e qeverisë shqiptare për të krijuar këtë ministri është shumë e zgjuar. Prandaj duhet të përshëndesim qeverinë dhe njerëzit e mëndshëm që ne kemi në Shqipëri, që të vazhdojnë këtë rrugë, që të bëjnë që ne shqiptarët që jemi në diasporë, të mos quhemi shqiptarë diasporës, por të jemi shqiptarë. Dhe atë emër ta kemi vetëm si simbol. Dhe Zoti Pandeli, është nderi tuaj që jeni ministri i parë i kësaj ministrie, dhe është në nderin tonë që ne të presim këtu në Chicago, në vendin e erërave, por të zemrave të mëdha. Dhe ti si që pesë sot në doshta, shqiptarët janë në të vërtet shumë mikpritës atje dhe këtu, por këtu janë më shumë mikpritës. Këtu janë më të dashur, më të ëmbël, dhe unë do desha që ne këtu të mblidhemi, jo të diskutojmë çfarë do presim nga ministri dhe nga qeveria shqiptare. Por duhet jetë ministri dhe qeveria shqiptare që të kërkojnë ndihmën tonë, ne çfarë do të japim atyre. Ne këtu jemi në një vend i cili kemi oportunitet. Ne vetë jemi ngritur, fëmijët tanë janë ngritur gjithashtu. Jemi një brez i cili kemi evoluar. Unë e kam thënë në 7 vite që jam në Amerikë, që në momentin e parë kam konceptuar këtë, që ne të mbetemi shqiptarë duhet të ruajmë gjuhën. Të ruajmë kulturën, të ruajmë zakonet, të tregojmë këtyre dhe të gjithë botës që ne jemi kombi ndër më të vjetrit dhe më të kulturuarit në botë. Dhe është nderin tonë që ne këtë gjuhë kaq të bukur dhe kaq të veçantë të la transmetojmë këtyre brezave të rinj. Dhe është, e kam thënë edhe në festën e Kosovës, që është detyra e vajzave e nënave shqiptare të transmetojnë të gjuhë. Asimilimin e bëjmë shumë shpejtë. Ruajtjen e vlerave është luftë e madhe për të mbajtur. Dhe ne këtë duhet të mbajmë. Dhe është me vërtetë ajo. Jemi krenarë që jemi shqiptarë. Unë sot nuk duhet të bëje fare bekim, sepse kjo do të ishte diçka që nuk do të shkonte, por unuroj që mbrëmja të kaloi e bukur, e këndshme, e dashuri, dhe mbi të gjitha, Zoti Ministrin e duhet të pranojmë njëri tjetrin. Kjo është ajo që ne shqiptarët kemi si pikë të dobët. Ne nuk e pranojmë njëri tjetrin ashtu siç është në ato vlera që ka. Duke filluar të pranojmë njëri tjetrin, ne do të fillojmë të funksionojmë. Faleminderit, mbrëmje të bukur. Mirëmbrëma.
sonte, komuniteti shqiptar-amerikan në Illinois ka nderin dhe privilegjin e veçantë të mirëpres ministrin e shtetit për diasporën, zotin Pandeli Majko. Në përmjet funksioneve të edukimit edhe të bamirësisë të sankcionuar statutin e AACI, vizita e ministrit Majko në Chicago është kurorëzim i një pune prej shumë dekadash komunitetit shqiptar në Illinois. Komuniteti jonë ka qenë aktiv dhe në resht parë për të përgjigjur sfidave të ndryshme që vendet tonat origjinës kanë pasur dhe kanë përpara. Duke filluar nga puna për shkatërimin e regjimit diktatorial komunist në Shqipëri, luftës për pavarësinë në Kosovë, njohjes të figurës shtetëformuese të shqiptarëve të Republikës Maqedonisë, statutin e shqiptarëve në Malzi, apo njohjes të represionit brutal që popullësia çame ka pësuar shekullin e kaluar. Në vizitën që bëri në Chicago presidenti Nishani në muajin shtator të vitit 2016, AACI i shprehu presidentit që është koha që Shqipëria të ketë ministrinë e saj të diasporës. Dhe kjo ministri të shërbej si urë lidhëse ndërmjet nesh dhe shteteve anë. Krijimi i Ministrisë të Shtetit për Diasporën edhe për më shumë emërimi i juaj si Ministri i Diasporës, zoti Majko, është një lajm i mirë. Si rrallë herë nga politika e shteteve tona të origjinës. Figura juaj e papërhyer në afera apo skandale të natyrave nga më të ndryshme. Roli juaj superpartes në momente kyçe të politikës shqiptare pas viteve 90 janë një augur shumë i mirë për diasporën. Dhe ajo që ne urojmë të jetë një shembull për të njekur nga kolegët tuaj të dy qeverive, Shqipërisë dhe Kosovës, për sa i përket etikës misionit tuaj. Dekretimi i ligjit për diasporën i vetëm 3 ditë më përpara është një hap tjetër në drejtimin e duhur drejt institucionalizimit të marrëdhënieve organike ndërmjet diasporës dhe shtetit. Komuniteti shqiptar-amerikan në Illinois i ka vënë si qëllim vetes ndërtimin e qendrës multikulturore në Chicago. Dhe sonte ju kërkojmë ndihmën tuaj që këtë projekt ta bëjmë realitet. Kjo edhe në frymë të ligjit të ri për diasporën. Diaspora shqiptare në Shtetet e Bashkuara është multidimensionale. Shpërngulja në Shtetet e Bashkuara e shqiptarëve të viseve të ndryshme ka ndodhur në harkun e më shumë sa një shekull. Dhe kjo padyshim që ka sjell sfida të larmishme për sa i përket misionit të shoqatave gjithëpërfshirëse si AACI. Në gati një vit që kam pasur përgjegjësinë dhe nderin të jem kryetari i këtij komuniteti, gjëja që gjithmonë më magnit është puna e pa interes e çdo shqiptari që takoj për të avancuar çështjen shqiptare. Komuniteti jon është një vulkan energjie dhe kapitali njerëzor. Ky kapital do të investojë energjitë veta për avancimin jo vetëm familjeve tona, por komuniteteve ku jetojmë dhe të vendeve perimendit. Për këtë, zoti ministër, ju lutemi sonte. Bani ambasadori i jonë, që nga bani pjesë aktive të së ardhmes kombit. Ne kontribuojmë si janë një frymë të re. Kemi në mesin tonë individ spikatur, në shkencë, në biznes, edukim, në politikë, e në sa fusha tjera. Ju bani thirrje sonte, që edhe në zbatim të ligjit të ri për diasporën, Ministria që ju drejtoni të na japë ndihmë me programe specifike, konkrete, edukative dhe kulturore, në mënyrë që brezat të ri të përballojnë trishtinë asimiluese që rezulton me humbjen e identitetit kombëtar. Koordinimi juaj është i nevojshëm dhe për dy aspekte shumë të rëndësishme të tjera. E para, një census plot shqiptarëve që jetojnë jashtë trojeve anë,
dhe që kanë akoma shtesë një shqiptare. E dyta, vendosjen e lehtësive që shqiptarët mund të votojnë votimet në Shqipëri. Të kemi mundësinë të zgjedhim dhe të zgjidhemi si pjesë e pushtetit legislativ dhe ekzekutiv. Diaspora e sotme dhe e së ardhmes është më pak e inklinuar drejt rrugëve sporadike të ardhurave familjeve në Shqipëri apo kudo tjetër. Ne kemi lëvizur në statin ku bizneset tona duan të investojnë në Shqipëri. Për këtë, kërkojmë pushtetin tuaj, duke inkurajuar parlamentin shqiptar që të krijojë rrethana legislative lehtësuese për investime të tilla direkte. E kjo mund të arrihet me krijimin e zyrave të koordinimit ekonomik me diasporën, në anë krijimit të cilave politika fiskale duke filluar nga taksat. Dhe për këtë qëllim është koha, zoti Majko, që Shqipëria vetëm ose në bashkëpunim me shtetin e Kosovës të kenë konsulate në qytetin e Chicago. Kjo konsulat do t'i shërbente jo vetëm nevojave administrative të popullsisë të zonës të Midwest, shtetet të bashkuara, por do t'ishte një urlilse për bizneset e interesuar të investojnë në Shqipëri. Zoti Majko, diaspora do shfrytëzoj potencialin e saj njerëzor, financiar, ekonomik dhe edukativ për të investuar në vendet tona. Por, ne nuk mund mos jemi të hidhuruar dhe demoralizuar kur vrem se klientelizmi dhe korrupsioni endemik kanë sjellë një ngadalësim të pjesëmarrjes në jetën politike nga një shumicë të klasës intelektuale në Shqipëri apo tore të tjera të banuara nga shqiptarë. Dhe për më shumë, kanë krijuar një atrofi që mbyll iniciativën e lirë në fazat e brigjtë të saj. Biznesi i vogël dhe klasa mesme janë limfa jetike e zhvillimit të vendeve tona. Zhvillimi ekonomik dhe sidomos mundësia realizimit potencialit individual janë faktor imperativ që kësaj shumice të rikthehet shpresa. Se në Shqipëri ka të ardhme dhe kjo ardhme nuk është lidhur domos me klientelizëm partijak, por me merit individuale. Diaspora është pjesë e kësaj shumice dëmuese. Dhe sot ju lutet ju, zoti Majko, që ta çoni këtë mesazhin tonë në kabinetin qeveritar të Tiranë, si dhe në qeverit të tjera të banuara nga shqiptarë. Eksperiencat që ne sjellim, shpirti inovacionit, mendësinë meritokratike janë asete që ne duam t'i vëmë dispozicion të trojeve nga vim, në qoftë se ne na mundësohet një dialog i sinqert dhe i prirur drejt rezultateve të prekshme e jo fjalëve e premtimeve boshe. Për këtë, sonte zoti Majko, Komuniteti Shqiptar Amerikan në Illinois shpreson që më së fundmi këtë gjetur ju interlokutorin e duhur me cilin filloj këtë dialog. Mirë se erdhë, faleminderit edhe të punojmë së bashku. Zoti Gjanusha. Tashi... Zoti Gjanusha. Tashi, kam kërësim personale që taftoj në skenë nga Ministrin Majko për një pjadim rrasë. Pak më parë një takim që
vërtet shumë do të ishin në një gjithë njërzorë në drejtuës të grupeve dhe organizatave këtu në Chicago. Është era ime parë që mund të vijë në Chicago. Është një premtimi dhe në gjatë zilës e para në Detroit me kërësuës të organizatave shqiptare këtu në Chicago dhe pashë të këtë vijë tjetë. Sigurisht, besoj që më kuptoni që nuk jam një njeri që përpiqet t'i përbush më një vetës se i kupton të gjitha dhe në rrëvesh me një shka. Sot të afiloj me një histori familjare i matë ka që në rjetar. Dhe sigurisht, si shto fëmi, përpiqet të imitoj babajnë, më ishte shumë i tiksore që duhet të bësh aviator se s'pam. Një po dobi që aji me shumë mënyrët e veta, atërore, në një mëndin që më shumë isha avjetar. Në në faktë një bërri se tani do isha për fondë. Por, ku fillova politikën, i thashë bëba, do që diçka kretë ishte ndryshme nga ajo që me ndoja unë, do merën, në të duke do merën në politikë. Ishte vitin 92, kur unë isha shumë i rrje dhe zhjolla për e parën dhe qytetë. Dhe më thamë, mirë të nuk ka një problem. Në fund fare, tha, edhe aviacioni, edhe politika, aty e ty janë. Ajde, ta shumë, s'ka mund si t'jemi. Të dyja se politika dhe aviacioni, jo, tha, po t'jap një shumë, po shumë të thjeshtë. Të gjithë mendojnë se aviatori mirë është aji që e njës avionin dhe bënë ushtrime të bukura në aje. Në fakt, aviatori mirë është aji që bita ule avionin. Dhe që nuk haronë se u është aeroporti. Edhe politik, tha, besoj që e një të gjë është. Mos me ndo se do të përqenjë se si do të bësh akrobacit dhe qëfar do të... Por do të përqenjë ato që do të bësh, ose nuk do të bësh. Dhe si qërisht, në të vetë në Chicago, po dhe në fëndër tjera, kam ardhë me këtë pesh dhe nërkes. I detyruar edhe nga Bironis, dhe i dikuja rështyshme, që qoftë shteti shqiptar, që është shteti Binjak i Kosovës, kanë në mardënje me diaspora. Dhe sot që flasim, të dy shtetet, kanë në mardënje, kanë përmonë së marveshje, për ta konsideruar diasporën si një të vetë. Sëpse do t'i ishte nonsens, sot këtu t'i ishin tëftuar dhe t'u është ministri shtetit diasporës të Shqipëris, do t'presi vetëm, do këtë takim vetëm me përfajsues të Shqipëris, të shqiptarve të Shqipëris, dhe jo të shqiptarve të zonave të tja. Apo të një të gjithë Don Dardani, i Ministri Diasporës i Kosovës, me Shqiptarët e Kosovës. Ne shpresojmë që të mos kryojmë të lashem tepër, dhe të ofrojmë disa zgjidhje më shumë. Por disa si këto zgjidhje, kryesisht, ne do të gjejmë në gjithë e Diasporës. Sigurisht të imë shumë planë. Këtë se periude ka kaluar të ligje të parlamentin e Shqipërisë, njerë i në muajnë djetorë në primin e agjensisë kontare të diasporës, e tjetëri, ashtu si që pa, ka disa ditjesh të firmosën nga presidentë e Republikës, ka kaluar në parlament dhe është publikuar në pletore të qërtare. Një tret, o tret në parlament për të rëzgur, i që për fund në qëllimin të diasporës, cilë të të bëjë në primin e një urelitëse për qështjen e investimeve, për qështjen e projekteve, dhe të bëjmë dhe diaspora, ajo që ne përbëriqim është që diasporat në së dhije të huaj në nëmën Britës, dhe pastaj për të vijë në Shqipëri për të investuar, të dhije të huaj edhe në nëmën në vetë. Më në shkiksuar, kërë dhe një shokutim të klasës, të fakultetit të ingjineris, me të gjithë klasa ime, vetëm tre veta kemi vetur në Shqipëri. Dhe në ta, kur jam në Kanada, me mali për Shqipëri. Kur vjen Shqipëri me mali për Kanada, duket si kur e kam përshpin në gjamë. Kytësim, besoj që është rështyshëm, është njërzorë, dhe ne do përpyqemi maksimalisht që këtë të di sa jeti në tërshëm. Nuk jam për ministrat diaspore, për të thënë njërëve që ju do të temi në Antion të kërë. Por jam bërë që të nëzisë një mënyrë të redë funksionuarit të kombit, këtu si shqipë. Dhe nuk jemi në pushte shumë komode. Nga të gjysma njerësve, qofë në Shqipëri, qofë në Kosovë, por e vidu dhe në teritorit tjera shqiptare, si në Maqedoni, Malëzi dhe Preshev, gjysma popullsisë në ca raste dhe në shumë.
është dërguar në drejtim të migracionit. Në këto kushte, ne nuk mund të konsiderojmë si shqiptarë vetëm ata që jetojnë në vendin tjetër. Ne duhet të rishpikim veten, të ristrukturojmë veten si kom. Kuptimin e ri të fjalës kom. Në kushtet kur gjysma është dërguar në drejtorit. Dhe duhet meremi tani, sa nuk zhvonë. Në të kundër, të paktën vetëm për Shqipërinë, projekcioni do tjetë rreth 200.000 fëmijë. Nëse nuk kujdesemi sot për 10 vitet që vinë, në tonë ne nuk kemi qytet. Këto dhe element tjerë janë shumë sfiduese. Për gjetur mënyra, vazhveprimi, pune, dhe sigurisht duke parë se cilët më të mira që kemi brenda vetes sonë, dhe ju sigurohet për një gjë. Nuk kemi pak mundësi, kemi shumë. Kam parë njerëz të mrekullueshëm me sukses, këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Kanada, në Britaninë e Madhe, në Gjermani, në Itali, në Greqi, përgatitemi së shpejti me ministrin e Bashkuarisë së Kosovës, që kemi në Australi, në botën nordike, po përgatitemi të bëjmë summit me dy të diasporës, po përgatitemi të bëjmë strukturat e reja të organizimit të diasporës. Duam që të ulim kryeministrin e vendit, presidentin e vendit, ministrat më të rëndësishëm në mënyrë periodike me përfaqësues të diasporës. Nuk mund të ketë në marrëdhënie NGO-s me diasporën dhe institucioneve të qytetit shqiptar dhe institucioneve të qytetit Kosovës. E përsërisë Kosova është para nesh. Ne po punojmë së bashku që të standardizojmë të gjitha momentet për të cilat duhet të jemi të përgjegjshëm përballë komunitetit shqiptar në diasporë. Të gjitha këto, padyshim, kanë sfida me, po përpiqemi të gjejmë zgjidhje oportune. Pretendojmë që do bëjmë dhe gabim. E kam thënë në çdo vend që kam vajtur. Preferoj më mirë tri gabime po të lëviz, se sa tri, pa lëvizur e filloj të mendoj se si mund të bëj që mos bëj një gabim. Në të gjitha rastet, besoj që përvoja juaj e çmuara, se si keni arritur nga asgjë, të jeni këta që jeni sot, më shumë kemi mësuar nga gabimi, kemi mësuar nga modelet, si kanë funksionuar të tjerë. Shumë kombet, po të shikosh në mënyrën se si janë ndërtuar, në mënyrën se si e kanë ndërtuar diasporën e kryrë. Nuk kam në njëmë të për sisa shqiptarë. Po të shikosh figurat që kanë prodhuar shqiptarët të diasporë, të i kalojnë edhe nga pipami matematikore dhe cilësore. Kemi prodhuar pak, kemi prodhuar rritus kishës, kemi prodhuar rritus shtesë islame, kemi prodhuar bezirë, gati gjysma vezirëve të Turqis janë shqiptarë. Kemi prodhuar administrator të mirë, kemi prodhuar bankier të mirë, kemi prodhuar super kirurg në Gjermani, në Kanada, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kush janë, si dolën këta? Gjithë problemi është që ne, si kur një pjesë të kësaj energjie, në kombinojmë, do të fillojmë të shikojmë në mënyrë të ndryshme një tjetër. Imagjinoni se vetëm pak çfarë ndodhi me kampionatin evropian në të futbollit. U çudit Europa, u çuditëm dhe ne vetë, kur pam cilësinë e tifozëve shqiptar në stadiumet evropiane. U bë tem me lajmeve evropiane, pse ka qenë nga shqiptarë. Dojnë më ashtu si qishë, evropian, kulturuar, të këndshëm, të ndryshëm, nga ajo që mendonin të tjerët se ishin e. Nuk janë në shqiptarët ata që akuzoheshin dhe i tjerë. Sot shtypi ju uaj në komentarë me ndohet 3-4 herë për të akuzuar një shqiptarë. Sigurisht, ka dhe i tjera që më shkojnë. Si që jemi të po marë me shqiptarët e sukseshëm, po meri me dhema të pas sukseshëm. Da 3 vjetë të këti muaj, në Shqipëri të organizohet një konferencë për të burgosur shqiptarë e shqiptarë. Basë nuk e dini, po për jo themon, ka më shumë burgosur shqiptarë e shqiptarë e shqiptarë. Dhe një do meri me dhema. Sepse dhe ata janë plezër, janë prinder, janë njerës në halë, në cilët duan, nuk jemi vetëm për suksesin, jemi për dhe për ata që ka nevojt për një ndimë. Pra, këta është të fjallë mitë e mi, pas edhe të vedaj të jashtë formatit një diskutimi protokolar, mendoj që ka të nevojshme një bashkëpunim më të ngushtë për mindis nëshë. Pas e ardhja të qëndërimi 24 orë në Chicago nuk shumë. Fire pak, po unë mendoj se kjo do t'jetë në ashtim një marrëdhënie, cila nuk do t'varet t'jesht nga një ministrë diasporës. Nuk e fërdo me këtë duke folur për legislacionit.
edhe me drejtues të organizatave që patë bëjtim pa kokar, ju tha që qëllimi e saj që po bëjt është të mbetet edhe për të mësjema. Ligjit. Në fillim, pak e shumë kolegë që më thanë, bëj më shpejt me vendime që veje, bëj me urdhra. I thash jo, sepse e di shumë mirë, ma në tek eksperiencë modeste që kam, se ne kemi një zakon keqë në politikën shqiptare, vjen në qeveri, i duket si kur ka filluar historia nga ajo, nga pesë ka filluar historia. Dhe pikërisht, të model të nërdimit, të funksionimit me liqë, besoj që është modeli më i mirë, po realizojnë. Shkryuar një në komision parlamentar, për diasporën dhe migracionin parlamentin e Shqipërisë, ku i majti dhe i djathi së bashku diskutojnë për qështë. Për punë e drejtës votës shtetasve Shqiptarja zonë, në konsensus i pëllë, pavarësisht debateve në në njëherë edhe shterpe, ne diskutojmë edhe i kronë në Tiranë, është mod me djela, apo me shi, edhe këtu ndarë në në njëherë. Po besoj që edhe këtu mori kapëm, po besoj që më mirë kuptoni kur themë se jo gjithka që shikojnë televizorë, është ajo që ndodhë në Shqipëri. Ka një histori tjetër që basë televizori nuk e shfaqë, basë i gazetë nuk e shfaqë. Që është histori e zhvillimit të shqiptarë dhe e cilësisë me cilët porritet një brezë si po vjetë. Një brezë e cilë është absolutisht ndryshme nga aji që është. Hyrë po troket në politikë, po troket në ekonomi, dhe do t'jemi shumë, me leonit, mos jem as pak optimist, por pjesë racional, dhe nuk përbërdojnë një metaforë, do tjetë suksesi më i madhë jonë, nëse ne do të kryojnë një tjetë sport të strukturuar. E ndërojnë të marrë pjesë në momentin e parë qiptarëve të Amerikës. E ndërojnë që këtu të funksionojë një komunitet i cili të mos jetë pjesh i mbyllur një shtetë për një shtetë. Sepse diaspora Shtetet Bashkuara të Amerikës është diaspora që ka krijuar pavarësinë e Shqipërisë. Mbas se keni edhe taj të shkruajtur, siç po e them unë, po po ja përsëris edhe një herë, diaspora Shtetet Bashkuara të Amerikës krijoi pavarësinë e Shqipërisë. Bindi presidentin e këtij vendi që të vinte vetëm për pavarësinë e Shqipërisë. Këtë se bëri Shqipëria. Shqipëria në atë moment, shoqëria shqiptare prodhoi 2-3 delegacione që e vajtën konferencën e Parisit për të zënë me njëri tjetrin. Dhe të besoj që përthejmë në vërtetën për ata që kanë lezori. Jemi bindur që kemi lezori. Pra ndaj, edhe për pavarësinë e Kosovës. E njëta që, po mos ishet diaspora, vështirë se do funksionon të qofta ajo që u quajt politika i prej Mërgovës, qofta ajo që quajt u QP, më pas. Ishte diaspore që bajtë. Por ama, me dashuri dhe me shumë dëshamirësi, pas një dojë kritike. Kur isha në New York me brigatën e Atlantiku, punëtarat që kuani e thash, si ka mundësi? Shteti New Yorkut prodhoi gati $1 milion gjatë periudës në ditë 24 orë ndihma për luftën e UÇK-s. Sot për të mbledhur hipa të prinë kurizit. Mos duhet të lëmë në luftë me atje që të mbledhin të fonde. Për libra për fëmijë. Moment tjera ku se kemi shumë të mirë. Po për të krijuar një aksion e kemi që të vështirë. Pas e duhet të lëmë nësojmë në vetën e cilësi që kemi. Dhe jo të mere me thjeshtë në qëfar më funksionon. Ju siguroj për një gjë. E periudit të luftës Kosovës, në Shqipëri erdhën mbi 800.000 refugjatë. Ishin vlezër demonstratorë. Erdhën të huaj që mendonin se i kishin parë gjitha gjërat e kësaj bote dhe gjithçka u duhej si përsëriti. Dhe ju siguroj për një gjë, u habitën me cilësitë shqiptare. Për mënyrën se si shqiptarët e Kosovës rezistonin dhe për mënyrën se si shqiptarët e Shqipërisë menagjonë. Do të thotë, në ajo periud, që ofse unë kam një mësim të mirë, është të vlerësuar e të vetëvetes. Se këndo njëherë problemi fillon të mos vlerësimi vetëvetes. Në falem dhe. Falënderit Zotë Majko. Tani do të përfundojmë darkën, cilën e kemi para nesh, edhe do të themi pas gjysëm ore që të vazhdojmë me një pyetje përgjigje për ministrin Majko. Kushtojmë. Ona bebi.
Që është kytje përgjegje për ministrin. Kisha dashtë mi uftu ata përshkak se mikrofonin e kemi këtu tek Bina. Kisha dashtë ata që i kanë kytje të finë këtu, ta bojnë kytje, edhe une do t'ja afroj mikrofonin ministrin mande. Kështu që nëse dikush ka kytje, dhe lutëm hajtë një këtu, edhe une pasaj dhe t'ja përqenë mikrofonin ministrin. Nuk ka nevojë për mikrofonin, e kemi dëgjojmë këtu. Gjon. Vetë afroja mikrofonin ministrit, pa ne më dëgjojmë në emisi ta. Shumë bukur. Era ministri mikrofoni. Njerëzit e pyesin dhe të pyesin shumë. Pasi, please help me. Kush ka dëshirë të bëjë një pyetje? Mo më thanë Chicago do kesh vështirë. Po më dojë tani të thonë drejtën, më mirë se jam kjerë tu, s'kam kjerë me një të tjerë. Jemi të putë, jemi të putë. Pa, është. Tani, mujtë e putë të bëjtë nga bëndi, për sri shumë më zëtërë, që ose të shkojtë. Pa, në li ka një. Po. Të mërë në kamë, po, në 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 e kemi dalin në që kemi të vërtet kemi të lartë, në ka bërë përëndia, nuk e di se pse, së në ka bërë të pasur, për në ka dhanë za shumë, dhe ajo është një gjë e mirë. Zotin Ministri, së pari ju falemderoj për ardhjën e juaj, si që thate dhe vetë, kjo është rada e parë që kemi ardhë në Chicago, dhe e thate vetë për diasporën dhe për komunitetin në qiptarë amerikanë të Illinois. Ata që jetë atëm e përtet ne kemi një komunitet, kemi qërë edhe jemi të galuar në gjithë shtetin e Amerikës. Kemi bërë shumë senet të mira për vendindjen, unë e quaj edhe pse jem nga Libra, tani njësa për e një shumë të cilat Libra, Libra e madhe, Libra e vogël, unë e përëtën ti me të mështë një Libra, edhe e Libra e madhe, se një, një print nuk mund të ketë 2.000 lezbi e më njësoj. Për fat i ketë i jonë që në këllimbet një ashtë projeve të Shqipërisë dhe një libra e madhe. Kemi kontribu, bojmë edhe e me të vërtet diaspora është ma patriot se sa ju që jeni në vendlindje. Se neve e duam vendlindje këtë trojet etnike të Shqipërisë. I duham si që janë, edhe madhin a merë shumë. Pitja jeme për ti ishte, për ti minister, a mund në atur një qka për rrugën e ardhëri. Se me të vërtet, ne duhet të jemi sa ma afër Tiranës, sa ma afër Shkupit, sa ma afër Prishtinës, edhe në qëse jenë në vidunim e rrugën e ardhëri, qa falemderuar në të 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 afër një qka dhe një përdije. Rëvër për tjetër. Ju falemderit të ti minister edhe ju uroj Në Kjeveria Shqiptare ka firmosur në kemi time një marveqe profesionare me kompanin të do të merem me nërdimin, po zelë bojë është një, këtëra seriose, po unë duhet të bëjë kompetentin në djenin time të rrugë do të bërë, që është qështja në bjurë, përse në fakt ne uzjallin që i procedura për arsyde se kërkojnë që në mëndërës dhe rrugë kushton të jo pak. Por do të parë diskutim do tjetë një rrugët në kukra, që jenë bërë në Shqipëri, edhe për shkakt në tyrës të vëndëve ku kajdonë rrugë e ardhëri. Dhe do tjetë një rrugët cita do t'i shërpesi do të nësë komunitetit, gjithjes komunitetit që përkare në Lëngjë. Dhe këte për të janë në gjithë. Vetëm se të bëjnë një vrejtje për një të ta. Se ju e ju në diaspor jeni më patriotë se sa ne që drojmë në Shqipëri. Faktëm pranojmë të bimë në kompromis, jemi një lojë, se të duhet me të diskutu kush është për shumë e kush për pak. Edhe ju keni persona që nuk më dhe njëherë nuk janë adaj shumë patriotë, edhe ne kemi persona që të qenë të jemi shumë të atarë se sa patriotë. Po të më dhe kjo qështja e patriotismit edhe dashurisë, unë më ndojë që është e kaluar nga pikpamja e standartit, për arsyshtë në shumë gjareve që kanë të lusë dhe Moskove, dhe lusë Kosove dhe edhe në Shqiptarët e maqinatës. Por
Po e përsëris që lidhja me rrugën e Arbërit është një nga projektet më të vjetra. Nuk e di tani sa mund të jem unë i qartë, ka qenë rruga e vjetër e karavaneve, rruga e Arbërit. E kam studiuar sepse për shumë arsye kishte shumë arkitekt, urbanist, inxhinier që punë diskutonin rrugën e Durrës Gugës. Në vini dhe të thoi që ka përsepik të dorës kohë, si dhe në bëjmë rrugën e arbrit njërë dhe të bizmin poshtë në shumë pozitivisht, jo me negativizët dhe sigurisht është një gjenë njarje madhe me gjitha kontare dhe pasta ekonomike të ndërtimi në rrugës arbrit. Të shëtë të di fillimi i rrugës të arbrit edhe mbarimi, ku do tjetë fillimi dhe ku do tjetë mbarimi. Unë e di për ndërtimi, po të shëtë që këto vëllezit të mi të din se ne do të përdorim atë rrugë. Tani, ato plavarin vërë shumë mirë, me shaku me shpresoj që mos vjetë ne njëra jo pageza e rrugës, të kuptoj mirë pasaj se me një, do kalojë, se ne po pakuam lek e kuptojmë shumë mirë dhe kujtëm shumë mirë. Por, do jetë njërë nga rrugët të të bukura, për tjë të shkurej, sepse do kalojë në njësa zonat nga më të bukura të Shqipërisë, me të trafuar në magë e tjere tjerë që për te të bëjnë një qëtë veçantë, dhe një gjitha në të plavarin në bukura. Duhet të përmbejmë për pasi jemi të tema e rrugëve, dhe shumë interesantë. Segmenti prej në yrjet Tiranës dhe në pjesën e rinacit të aeroportit i dëshkoj skaj shumë rruga që mos përbalen dhutarët me trafikun në qendrë Tiranës. Edhe këta e thëmë nga një arsye, për arsye që në vitet e fundit gjithë dhutarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në është edhe për Evropë, për plasë dhutarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithë për jo orientojmë në Tiranë për një arsye, se rruga duke u hapur tunelet e Elbasanit është shkurtuar në mënyrë drastike dhe si pasoj e këti rezultati, se sa t'i japim taksat e vëtarve cilët të presin në Shkup, t'i marrë Tirana jonë se për fat kejt në Shkup e ndë i marrë nga ta cilët që edhim të së të duen. Kjo, mendoj unë, dhe të nërinë të kërkesën dheri në Kërqovë, në Dibër, këtë Afanoli, edhe gjithë vetë një strugës edhe i ofri, gjithë dhe të ullëtarë u konvenonë në spa masë që ata të zbresin në rinës, dhe me njëherë rrugën e kanë të njëjtën për të arrirë edhe me kohë, ku në kumë pashtë. Me përjashtim të qërqe së kupirit, dhe me ndoj që... Zdo të bere kratë negative, miku ime, edhe unë jam të partizani kësë e rrugë, vetëm që kullë kërë kam thënë këtë, në disa vënde, kam thënë ne dhe akortimi, po vetëm biletën e avionit e gjenë qipën qarë. Nuk është në vërtet, Tirana tani për tani. Kjo është arsye pëse ne përbëjmë aeroportin e dytë, aeroportin e Lodhës. Tirana tani për tani, Alitalia, në përmjet të Romë. Edhe Austriako dhe Lufthansa dhe Shurubi i kanë ku e kushmime të tunë të sa që ka Shkupi edhe Prishtina. Mua me shpëllë dhe më thomë janë shumë të tërë. Jo, unë me atë me... Ka reklame. Jo, nuk është do i klamë, unë me atë me... Për mua Lufthansa dhe një loja, edhe të shpëllë. Dhe jo të komplimentoj në emër të gjithë të tabolinës këtu, me dhe vino dhe tabolinave tjerë, da ke kënduar një hymë të mrekullushë. Për medicinën e diasporës në Shqipëri, uroj të ketë suksese, që më paka kapat e parë. Vendimi im është që Kosova dhe Shqipëria, edhe pjesa e shqiptarë më shqiptarë, nuk e duar 2-3 ministri. Është se të bajnë emra të ministrë e diasporës Kosova dhe Shqipërisë, mund të koordinohet, jepë në shembu që diaspora është një, e gjithë shqiptarët jashtë trojeve atë jemi një, edhe një ministri që kemë. Përse të duplikojmë, trefishojmë, katërfishojmë pozita, taksat e shqiptarëve atje, kur libra Shqipa vetare e Shqipërisë, sikur e Kosovës. Përse të vjej, përbante një majtë të du, edhe aj tjetëri me 3 biletra, me 4 eskorta... Këto, jo me eskorta nuk vinë shkaj, tani ma së vjetë. Që është e... Tani, mund të koordinojmë, të bëjmë një ministrë të diasporës, për pasen të vrejtë pytja pëse mos kemi një kryeministër. E kështu... Jo, jo, atje kemi...
Jo, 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 si një jam atë kjo, si do të dojnë, ati e pa, fajti pa në rion Chicago dhe holi tezën e përshimit të tjive. I kusha të tullë, që të mos e në zjerë këte në televizorë, në të minë, ku të i të shëllë. E kam të shmitarë të Shqipërë të Chicago, dhe? Ku? A, shë. Kam një pyetje direkte për ministrin tuaj. Po parashikoni që diaspora të votojë në periudhën e parë. E para, e dytë. Ne të diasporës në të ndërtetën, kur ju shikojmë juve në parlament, ne të verrojmë. Mua? Jo juve, si parlament. Kur do pastrohet nga njerëzit ignorant, të pa edukuar. Fatkeqësisht nuk kanë edhe nivelin kulturor për të përfaqësuar në parlament. Kjo është një keqardhje e madhe. Nëse keni ndonjë strategji ju si parti, që të bëni pastrimin e partisë tuaj në fillim, pastaj pala tjetër është punë për të. Po pse duhet të pastrojmë partinë tonë në parë të sta parë sta. Po se është ju. Ah, çfarë? Mirë. Tani, për sa i përket votimit të shtetit të fitpara e vendit, është krijuar Komisioni Reformës Zgjedhore, është nga komisioni që është krijuar në më të hershmi, do të thënë më përpara sa po ka mbaruar zgjedhjet, është krijuar dhe përgjithsisht komisionet e mbarshme të reformës zgjedhore janë miratuar një vit ose një vit e gjysmë përpara zgjedhjeve. Ky tani është miratuar më një herë pas zgjedhjeve, edhe me tendencën për të bërë një reformë të suksesshme. Për momentin ka një lloj ngrohtësi, por nuk ka të bëjë me votën. Të do të jashtë, ka të bëjmë në situatën të gjithë në politike, për irë së të tërë. Duhet të apëmë dhe duhet të apëmë deshë për të se në gjitha pali politike në Shqipëri, pas dalim, të janë shprërë por votës e shtetat dhe Shqiptarja është për jashtë. Unë kam propozituar një dokument në Komisione e Reformës, si Ministri i Diasporës. Dokumentin nuk ka pasur asim moment, dhe ju siguroj që nuk do ishte asgjë, da i mëshin nuk ka pasur komente, se mund t'i koni komente nga më të ndryshme, por nuk jam orientuar që të jap një opinion qartë, të opinioni im është ky për këtë lloj votimi, apo për këtë lloj votimi, kam dhënë informacion për gjithëshëm për tita modelet e ekzistuese, sepse ideja është të merret një model ekzistues, jo të bëjmë një eksperiment, dhe është bërë dhe një konferencë në një janar, që bashkë me osatërën dhe Komisionin e Venecias, është edhe parë që u bën një mbledhje të tillë dhe mendoj që mund të konsiderohet një nga aktivitetet më të mira për këtë temë. Për momentin nuk ka ecur situata, po jo se ka të bëjë me një kundërshtim për votën, ka të bëjë me historinë e marrëdhënieve politike në Shqipëri. Mendoj që ne të gjithë duhet jemi të vetëdijshëm për një gjë. Nuk e di, ai keni vënë dhe shpesh gaza politike shqiptare. Pas një shere shumë të gjatë, në një herë dhe disa vjeqarë, për shumë po da të gjoni të kur shere që ka eksistuar me Edis Berishës dhe në të Stanos, as kusht nuk e beson dhe që këta të njërës do bëshin në njërë bashkë. Po ja që herë dhe një ditë dhe Sani Berisha të deklaroj që kjo është për politikë, shere jo në qenë politikë. Nuk ka pasur asë gjërë pasur në të nërë. Do të thotë, besoj që tani, me kalim në kohës, njërësit ka përtuar që jo gjithmonë, ajo që thuhet në salën e parlamentit, është 100% e vërtet edhe nga pikpamja e të kalimit të fjallor. Në basë të të ferdes që kuri kërëtari kërëndit, është një kafe. Një kafe jo shumë e madhe, të gjithë mund tjetë sa gjusë ma e kësaj lome. Dhe po të vini atjetë, shikoni se si deputetet cilë e në njëri tjetëri, do kuptoni që shumë nga të fjallë të cilat i zionin të skena, janë krecisht e komunitat të e këtra paskena. Ka një loj shfaqe, jo, kemi së qërë, ka një loj shfaqe, por ishtë në medjes politika, jo vetë politika qiptare, po politika në përgjësi, është bërë kërëvoj. E ke shumë të vështirë të bërë dalinin se kështë është i majtë dhe kushë në gjatë, dhe sot në tyshëm, po ndodhë, ajo që ndodhë darja e politike, po bëhet si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku republikanët, demokratët, nuk ndaje në koncept ideologjike, po ndaje vjeshtë koncepte administrative dhe në konceptet e njerëzit votojnë me shumë cilësit individuale të kandidatëve apo të leadershipit, dhe sa po them, disa programet shkruajtura bukur apo keq si pas rast. Kështu që, historia e Shqipërisë, mendoj që ka dalë nga sala e parlamentit,
ka dhe në sota e parlamentit për disa arsye, sepse një pjesë e kësa institucion përshkruhet nga njerëzit e thjeshtë, në ekonomi, në jetën shoqërore, sociale, shoqëria ka ecur goxha. Ka ecur goxha në pamje kulturore, ka ecur goxha në pamje ekonomike, ka ecur edhe falë lidhjeve që çdo familje shqiptare sot ka me djalin, me vajzën, me kushurin, me familjarin, që ekziston, që jam bërë pjesë të diasporës në Perëndim. Kjo është arsye pse po diskutojmë sot që ne në një mënyrë aspekt adicionale duhet të rishpikim në mënyrën tonë të kulturuarit të kjerës kohë. Sepse jemi gjysma jashtë dhe gjysma brenda. Dhe po diskutojmë sot që ajo gjysma jashtë duhet të vëjë vetë pjesëmarrëse në mënyrë të tjetër për fatet e atij. Jo vetëm me votë, por edhe me të tjera mekanizma të tjera. Ndryshe pastaj do të vijë asimilimi. Përshëndetje zotë Majko, më quajnë Fatjon Semaljako, jam nga qyteti i Fierit. Kuforta juaj politike ka marrë nëse vjetër. Në fakt, dëshiroj të jem specifik. Më pëlqeu pyetja e zotërisë, i cili kishte rezerva për sa i përket përzgjedhjes për fajsuesve qoftë lokal, qoftë... Dhe në fakt, ajo ishte për mua deri në tani pyetja më Më mirë që është bërë. Unë jam fjerak, nga mbijemri e kuptojnë. Të shti, kam rezervat e mija për përzjedhje. Në parlament është kaluar një ligjë që fletë për dekriminalizimin e parlamentit. Dhe që ajo do të thotë që këtu ka krim. Pra, dekriminalizim do të thotë këtu që do pastrojë parlamentit nga krimin. Kaloj, s'kaloj, kësi u bë, është tjetër gjithë, një në faqë se s'ta mbarën. E dyta, në Shqipëri, politika, në optikën time, u vazhdoj studimet master, shkenca politike këtu, në optikën time, politika, rratë parë është frym, në rratë dytë është inspirim, në rratë tretë është shpresë. Dhe kjo e treta më shqetësonë shumë. Sot në Shqipëri ka humbur shpresa. Janë plëcuar 200.000 aplikime për lotarinë amerikane. Që përse do pjusë shosë Shqiptarë, sot që të tikin, me këtu po flasin për tjera gjëra. Sot Shqiptarë do tikin nga Shqipëria, të lukëm dhe të amaraj. Do në gjë? Jo, për jo për shikon që do të flasësh. Okay. Sot në Shqipëri ka hun burë shpresa. Kush zgjidhen, nuk do të flasë me emra, po dhe me emra flasë. Kur zgjidhet sot në parlament, që dalë prapë tek reforma ajo, tek dekriminalizimi, ai njëri ka bërë dëm atij qytetit. Ai njëri ka bërë prostitucion qytet, ka bërë ku diu. Sot ai është deputet. Futja të pyetën më mirë Fatjon se çfarë do bëhet për të rikthyer shpresën. Deri do. Faleminderit. Unë kuptoj që pyetja juaj ka bërë një ndjenjë të përgjithshme, që herë pas herë funksionon politika. Do të thënë, ai jep shpresë, a duhet jap shpresë politika gjithmonë? Ka raste që thotë kjo shpresë. Ka raste që krijojnë broma, krijojnë vakume, po vakume të përgjithsisht në politikë, në qoftë se keni qendruar politike, dini që vakume nuk besin. Qoftë se dikush nuk krijon shpresë, do vit dikush që do të krijojë shpresë. Për momentin, ne duhet të shikojmë se çfarë po ndodh në përgjithësi me historinë e politikës shqiptare. Dhe unë mendoj se ne kemi për diskutuar se kemi. Por vetëm se po përplasim për një gjë dhe përplasim pyetja juaj erdhi më një herë pas përgjigjesime për drejtën e votës së shtetas dhe jashtë. Mund të pyes pse po e kërkojmë në votën e shtetas dhe jashtë? Për matematikë? Ja, tani do më lësh mos të thash këtë se ndryrë tre herë më the mos më lër të flas, më lër të flas. Tani jo, më fal, unë ndryra pasi e pash se kishte tendencë më të prisnë. Nga ti dojë nga Fjeri apo nga Malagasa? Jo nga Fjeri, po nga Semanja. Qarë? Më fjerak se unë zbërë. Pas më bjemë, nisë dojë da kështë bërë këtë pyetje. Jo, më përshaka. Dhe tani, gjithë problemi që ne po diskutojmë. Ne kemi të qartë që një pjesë e energjisë pozitive që duhet të fusim politikë, është edhe nga vota shtetës dhe tam jashtë. Dhe këtë me bëjmë e logikë, me bëjmë të gjithë më akorë. Sot diskutohet, do t'i fusim gjitha votat në sistem, pra gjitha... Apo do t'kemi disa vënde, të më thëmë vjetë e investment vënde të fiksuara për diaspora.
dhe sigurisht këtë pjesë e vendimarrjes komisionit të paros. Por duhet të ndaloj tek logjika e shpresës. Ka pasur momente në historinë e Shqipërisë, s'ka pasur shpresë. Ke këtu njerëz që kanë qenë përndjekur, apo që kanë qenë të ratizur, edhe që s'ka pasur shpresë. Që kanë futur vetës. Kanë ditur të menagjojnë vetë vetën, të rigjojnë mardhënje me shpresën, edhe njerëz që të kanë jetuar në Shqipëri. Edhe sot, unë e kuptoj që mund të ketë një moment pakënjësie, në mënyrën se si artikulohet politika, si ndërtojnë marrëdhënjet e politikës, Toni do të dini dhe unë, në njerë ndjem pasi shumë të vështirë, kur shohë një vetë një debatet në parlament. Kjo së do të unë nuk ta shpresën për të ardhën me kënditit. Po, si me ndoni ju, se unë kam ardhën deri këtu në Chicago për t'jo thënë që s'ka shpresë? Apo kam ardhën t'jo thënë që organizoni, se ne atë dhe jemi duko që organizuar? Po, së shoshtë? Sepse e përsërisën një, nuk është historia e Shqipërisë dhe Shqiptarëve vetëm e fiksuar tek historia e 120 vetave, përfshin edhe mua. Historia e Shqiptarëve është një histori shumë herë më e madhe se sa historia e 120 vetave. Apo e parlamentit të Prishtinës. Është një histori shumë e madhe. Në basë e të shëronim që ti ishte historia e mbyllur ati tek dhomë e parlamentit, përja që nuk është. Ka Shqiptarë që marrin vendime për cilat politika di dhe nuk di, ka dhe nuk ka informacion. Sot përflasim për një shoqëri të privatizuar, në duke parë një shtetë që nuk funksionon me bazën e pronës shtetërore. Ka njerëz biznesmene të cilët po funksionojnë në Shqipëri. Sigurisht ne duam më të mirën, sepse tani jemi në komunikim me nivelin më sipëror të informacionit. I dimë si funksionojnë gjërat në Amerikë, në Kanada, në Britani, sigurisht duam më të mirën. Por mos harrojmë se jemi akoma edhe një shoqëri jo evolutive. E them me bindje, nuk pyej shoqërin ku bëj pjesë. Po për të ndryshuar sa gjëra duhet të thuash më së lart. Shpesh ne pohojmë vetë. Ka njerëz të cilët nuk kanë bërë hajër i themin në Shqipëri, kanë vajtur në Kanada apo në Britani, kanë bërë. Po çka ka ndodhur me? U bën më të mëngjur atë? Jo. Por ka shoqëri të cilat funksionojnë mbi bazën e cilësive që ti ke. Dhe shoqëria automatikisht të nxjerrë në cilëvalje, si që dollësh edhe bashkëpunëtorët e Amerikës. Kurse, për arsye të caktuara, për sistemin partijak që ekziston në Shqipëri, duhet një pushtika, po duhet të kesh një shok, një mik, po duhet të kesh domosdoshmërinë e një partije kur është në pushtet, që të arrish të bësh diçka. A është mirë apo jo nuk është? Edhe këtë kemi pohuar me zot lart. Tani, ju lutem. Po flasim për konceptin e humbjes shpresës. Unë refuzoj të them që vendi im është pa shpresë. Në të fundit nuk do merresh fare me politikë. Edhe po ta them. Sepse e tillë është natyra njerëzore, ne duam shumë. Po sigurisht duam shumë. Tani po mbyll duke por pak mor se tham ulu dhe tjerë. Kam qenë mokër. Në zgjedhjet e 2013, jo më falni, 2019. Edhe më priti një fshatitor 12 mes ditës, po ishte qershori, ishte temperaturë lartë. Edhe kishin, aty ishte vetëm një pera madhe. Atë tavolinën e kishin vënë hije me një karike, më thanë tani ti do rish. Ne do rim tele, kinte që on tri janë hije, fshati i gjithë ti kishin dalë pritur të rindën diell. I thosh, "Un zori." Përve, jeni sinqert, pa vajtur në fshatin tjetër e kishin marrë vetë batutën. Dhe takimi përfundoi aty. Tham pleqë të fshatit ikni, pa vetëm me këtë që kanë thënë, e kanë mbyllur me ne. Por jo kam fjalën që është vërtet. Nga ndonjëherë gjithë ne, jo vetëm atë kasi. Tani aty s'ka ndëruar njëri pa telefon celular. Dhe kanë filluar kompjuterat po hyn në përshtëpi të gjithë. Dhe interneti po ashtu. Domethënë, ne jemi shoqëri që po lëvizim. Domethënë, po të kalojmë kufirin me Maqedoninë në vitet 90. Shqipëria ishte gri komplet. Edhe diferenca ishte e jashtëzakonshme. Qytetarë digjital. Por sot po të kalosh në pjesa, këtë pjesa jonë është vetëm pulla vash, vetëm ndër. Nuk e di është departamenti ku e vëri presidenti se shumë shqiptarë ka nevojë për një konsulat shqiptare këtu në Shqipëri. Edhe nuk e di nga kontaktet që kam pasur me njerëz të ndryshëm, profesionizmi i stafit që ndodhet në
York, dhe shumë për të dëshiruar, në qofë se mund të yrë dhe në faqen e internetit, të lezosh të gjitha komentet që lenë njerëzit që kërkojnë shërbime, dhe shumë për të dëshiruar. Nuk e di, ka ndoj në projekt, për një tartë me tapër që tapet një zyrë, edhe si kur tjetë një zyrë që ti shërbej, jo vetëm shqiptarve të Shqipërisë, po të gjithë shqiptarve me fondet përbashkat qeverisë Kosovës, shqiptarë që pavarësisht nga janë nga Shqipëria, nga Kosova, mund të kenë të marrin se duan dokumentacione, vetëm për një shtyrje pasaporte, që nuk mund të lëvizësh, është një problem shumë i madh. Se është bërë në Itali, po nuk është bërë këtu atë. E di, po kjo është një temë të cilën realisht janë duke diskutuar të Ministria e Jashtme. Ministria e Jashtme e Shqipërisë dhe Ministria e Jashtme e Kosovës po diskutojnë infrastrukturën e një varë konsulatash, të cilës të bëhe me shpenzimit të dyja parte. Dhe kaqë paralelisht, Ministria e Diasporës po diskutojnë infrastrukturën e qëndarë të turës, në e të presi këtë jashtë dhe rakëtërorë, në pasë më aveqë si shpenë konsulë dhe në korqë, dhe të jenë funksionë të interesantë. Në qëndër bashkëvarë të Amerikës dhe kemi pak probleme në digjorë, sepse një kërëvojë në pasë një djenin time, si që në alfa kërë ishim në vizit në kaluar bashkë me Ministrin Diasporës Kosovës. Nuk lejohen të vinë fonde nga jashtë vënda për natyra tila investime që në tonë, për qëndër kulturore. Por duhet bërë me fonde rejzë. Duhet gjenim në njërë edhe të qështë. Faleminderit për prezencën e pjesëmarrësve të sot. Kuptimi ka të bëjë me një pjesë që i është fjalën imigrant. Duke u bazuar dhe nga tregimi i shkurtër që tregove ti me smikun tënd në Kanada që shkon në Kanada në mëngjes. Kurse unë personalisht e kam përvojë pak më ndryshe. Domethënë kam pjesën më të madhe të jetës që jetoj këtu. Këtu quajmë imigrant dhe shkojmë rrash me dingje, edhe atje po quajmë imigrant. Kështë unë jam thjesht imigrant. Pyetja ime është, kanë ndonjë projekt ligj, ose flitet për ndonjë ligj që për shembull neve, diasporën shqiptare, për sa i përket biznesit, ajo është biznesin e diasporës shqiptare, në tokat shqiptare, si tu është në atit i pak është që i ruajnë rënjën dhe atje, po si këtu edhe atje. Jo vetë të biznesin, por edhe për promën. Edhe pjesa e dytë e pyetjes time është, duke jetuar ku prej 20 të sur vitesh, neve me njëni tjetër nuk prezentojmë si jo Maqedonës, ose Kosovarë, një tjallë, jemi një, shqiptarë, por ku ullesh edhe flet me njështë dhe të unë jam i Shqipëriste, ku ullesh flet me komunitetin e Ilirikës, Kosovës, gjithë ka nëzje për marë në shtetësi shqiptarë, bashkëpërët. Ka ndo një ligjë, ose në rrasë se është për ligjë, pëse nuk posë batovet për shqiptarët që të marim në shtetësin e shtetit tërë. Që një batovet? Ka rëzër? Me shakatë njësë, që edhe kështu formalitet të funë. Tani, problemi i të tjerit emigrantë këtu dhe atje, kjo, e para njerët, beso që këtu do t'i kesh letrat, do t'i kesh për të gjitha, dhe emigrantë nuk që është ma. Në kuptimin, si do mos e të bashkohet Amerikës, në base me Italia dhe Greqia mund t'ishtë një situatë pak më ndryshet, sa atje të kërkojnë dhe të tjepër të eqish dorë nga shtetësia e shqiptare, që të marrësh vedra të shtetësisë së vënd të rritë. Por, në shtetë e bashkura kam përshypen që është histori tjetër. Por, përsa i përket saj që ndjeni të huaj shpesh në vëndin të huaj, kështë dhejtë. Edhe më kanë thurë dhe tjerë që shpesh kur drogasin në dyrë të administratës, po të klasin anglisht e kanë më të letë, sa po të klasin shqipë. Edhe kur kanë vajtur, kanë trokitur për biznese apo për takur investimet në tyre dhe ndryshme, kanë gjetur probleme. Tani, ne po punojmë gusht me eksperiencë që ka krijuar Qeveria e Kosovës, me krijimin e rrjetit të biznesit. Ata kanë bërë një aktivitet shumë të mirë në Prishtinë, para disa muajsh. Ne
kemi propozuar rritin të biznesit, do të bashkangjitë në biznesit e Shqipëris, që të hapen tre lloma biznesit në Shqipëris. Njëra në Tiranë, njëra në Prishtinë, edhe tjetra në Shkup. Logjika është se rrjeti i bizneseve, kështu si ekziston aktualisht, është më tepër në pamjen e një NGO-je, domethënë në një organizatë shoqërie civile, e cila duhet të krijojë mekanizma të prezencës vetë në terrenin konkret. Dhe ajo që kemi propozuar ne është krijimi dhomave biznesit, pse jo në një tartë metafor, edhe krijimi një banke të diasporës, e cila do të krijonte një infrastrukturë jo shtetërore për të ndihmuar të gjithë ata të cilët janë të interesuar për të ardhur nga diaspora dhe për të investuar në teritoret dhe hapsirën shqiptare në lajmën tonë. Dhe ajo që më qenë të për mua, që që thatë dhe ju, është që perspektiva e të parit të investimit nga anë e diasporës nuk e shikon shtetet ndara me kufin, si që mund të shikojnë me politikës, përse kemi interesat edhe tona të kufizuara nga kufin. Po e shikojnë si një hapsirë shqiptare ku duhet të investohet apo ku duhet për ndërlidhja dhe bizneseve shqiptare, gjë që në momentin ende mundon, dhe dhomat aktuale të biznesit në Kosovë dhe në Shqipëri janë shumë për të shkruar. Më shumë e kanë mendjen për të shkëmbyer një replikë me njëra tjetrën, një histori patate dhe domatesh e më të tash, se sa për të bërë një punë të një film të bashkur. Mbasi kjo do të jetë për të zgjedhur në të ardhmen e afër, por siç e shohim, për momentin është kjo sa të shkuar dhe shpresoj që krijimi dhomave të biznesit të diasporës do të jetë një shumë e madhe, pak të duke dhënë informacion dhe të kategorizuar për këtë shtres. Ajo që ne do të përpiqemi, më u thash që në parlament është ligji i fondit të zhvillimit të diasporës, ne do të krijojmë për cilin do që do të vijë nga diaspora për të investuar, të ketë një roadmap që do të thotë do shkoj këtu në një varg zyrë ku do të rrokasi, të ketë të shkruaj tur diasporë. Sa do të arrijmë këtë? Unë shpresoj që do t'i arrijmë, edhe si kur t'i arrijmë 50% në të që po flasim, besoj që kjo do t'jetë gjë më e mirë që mund të bëjmë. Përsa e përket problemit të nënshtetësisë, sigurisht ka disa shtete që kanë përduar t'i japin masivisht pasaporta, siç është rasti i Bullgarisë, rasti i Hungarisë, dhe nuk e di se kush tjetër në rajon. Dhe që po normalisht kanë mbetur pikpyetje nga shumë shtetas të vendeve me kompsi shqiptare, po pse Shqipëria nuk jep pasaporta, sidomos këtu në Kosovë dhe në Maqedoni. Ne jemi duke diskutuar disa modele, po unë s'do ta them që tani në vend të them as të them zhë, sepse pastaj do të takoj prapë, kur më vinë në Tiranë, do të thoni, ha, kur ishë në Chicago, në dhe këshu, bërë asë gjë, dhe këto i kam të ndërgjët që kemë rakë. Do të thonë, duha që kur të them pon, tjetë po dhe kur të them jo, tjetë jo, sepse nuk janë vetë mendimet mija, po janë mendimet kolegëve të ekipit ku unë bëjtjes në qeverisë. Por e shikojmë, për të vjarë për ligjin e në shpetsisë. Dhe, por në kash, ne përpiqemi të jemi të kujdesshëm, sepse Shqipëria është në proces të negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe të janë shumë rigjit në kësaj kësaj historie. Ndërkaq, vendet që kanë bërë, qoftë Hungaria, qoftë Bullgaria, janë vende antare të Bashkimit Evropian. Është tjetër të kesh statusin antare të Bashkimit Evropian, tjetër është të kesh statusin që kemi ne që sa të kemi në punë negociatave. Shqipja, ndoshta ka pak pengesë? Jo, po gjejmë disa modele që duam të liberalizojmë, po nuk duat jemi javacuar në deklarata, edhe unë e kam gjesir të shqetësit, përdo që kam vajtur, sidomos në Kosovë, e kam problem shumë të. Po afromi të këfundi, të ti marim dhe Jupiter C3, dhe të ta përkundorim. Dhe si përkundorim. Keni menduar si mazhurantë për të këtë jene studentët të marrojnë në studentët të studentët jashtë të këtë? Kemë mënduar, po projekti që është bërë deri tani, ka qënë një për kjo brain game që filloj një projekt me mos gjallpoj 100 apo 150 veta, në djenim time nuk ka qënë kushkrisë për resurset shumë. Por bishë me një model tjetër, nuk e di sa do t'ja rinë. Nuk e di a ju përqenë kjo mënyrë e të pranjën gjarëve, po besove që atje kur nuk shkon, ose nuk funksionon, dhe rëpëm është të qenë. Po. Nështë keni të lidhje me negociatë me Greqinë, keni përsaktuar, se përsaktuar rinë, qarë me ndonë ju të realizonë, se kjo është që të kontakë? Kënë të definitivë. Këtor, këshë jam i kodin të. Se Greqët, ne e dinë gjithë.
duan vetëm ma dhe shenë ndelit. Firmële me shenë ndelit. Kuse ne kemi firma... Duan naftë. Kuse ne kemi kohë. Kuse ne kemi kohë. Pra dajtë, po fejtë tjua. Në nego, bullu. Bullu se ne njështë. Hajtë dhe partijë. Tani, për se i përket marveshës me veqin, ne do të përpishemi të realizohet një marveshë me veqin. Në duhet se në duhet përgjësit e integrimit. I kemi fqinjë edhe kam drejt në vetë, shqikoni kërë se kërë në në nëse duhet që unë të bëj patriotin këtu dhe të flasë vëllet dhe gjera, shkantura dhe tjera, të akor, të bëj. Por një gjë e kam pësuar. Në rajone Balkanit në do njëherë, ca gjera që mundi marrësh me të mirë, në fundi marrësh me veqin. Aktualisht dhe këta në rakord për eqenit një gjithës. Jam optimist të dobi rakorde për gjerat tjera, dhe nuk do të bëjt njësën. Aktualisht qeveria që është në pushtet është më liberalit se sa qdo e një aftë apë e majtë ke që për para. Të dhe dhe Zonë Ministrë, falimderi pjesë marrë një kërë për iniciativën shumë në kura juse. Fjesht një pytje mund të shiremi këtu mas një vitë, mas dy vjetë që pashë. Letë kalujem që... Po si ku këtë vjetë para ka shkuar? Si ku ka kalujem të kohë? Si se pati si të gjohë? Si të gjohë? Po si ku këtë vjetë para ka shkuar? Letë mendoj, letë mendoj që një qeveris dy vjetë, që dy vjetë kanë kalujem, dhe që pa keni arritur si juve nga objektivat kërësorë, sepse kemi poshë shumë gjëra, sot po duhet t'jemi në qikë konkret, gjëra që janë të prekshme dhe konkrete që ju, keni arritur mas një vitës e dy vjetës, që ne t'i kujtojmë që këtë vini këtu, jo, s'arrojmë. Zdo kujtojmë asë një gjëtë. Do më thoni, a është batuar një gjithë që është minatuar në parlament? Vëllëm një gjithë. Jo, po, pëse si kujtuar t'ju se... Jo, trejmë, një gjithë shumë në zishëm. Jo, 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 në qështën diasporës, unë e kam të qakë që kam për bazë një komunitet, i cili dhe për mënyrën e kulturës punës, edhe për mënyrën se si shikon gjerat me distancë, ka aftotësin që të thot, jemi të pika A, kur do shkemi të pika B, pas të pika C, dhe unë mund kemë dëshirë të plemë që të zhëja, do kemi triumfin. Po do më thoni kujtë se ka dhe pika tjera në papetit, në gjuhën Shqipë. Po jo them dhe një herë, gjithë reformën që po e dërmarim, dhe nuk po flasë me fjallë për gjithshme. Po flasë ligjin e parë që është miratuar në djetorë, që është krijimi e agjensisë kombëtare e diasporës, po flasë për ligjin e diasporës, e sa po është publikuar në tonë nëzërtare, po flasë për ligjin e tretë të prejtë në parlamentin e Shqipërisë. Po flasë për dokumentin e strategjisë, Shqipëria ka nga vitin 2010 që nuk ka strategji për diasporë. Ka qenë e para dhe fundë strategji ka qenë 2005-2010. Agjensia kombëtare e diasporës presupozoi të krijojë 2005-ën, nuk u bë. Dhe gjithë ato gjëra të cilat nuk funksionuan, tek mua fiksuan të problem. Ne duhet i bëjmë, sidomos marrëdhënie me diasporën, duhet ta kremë me baza të qarta ligjore. Mund vënojmë një çik, po marrim me ligj se sa me histori të cilat mund të na mbezin rrugës. Dhe sot që flasim, televizioni do të ketë një kanal televizion, do të ketë një kanal televizion publik që do jetë vetëm për diasporën, e ka dhur perspektivë. Megjithatë, është shkruar në ligj. Muzeu kombëtar do të ketë një hapësirë për diasporën, është shkruar në ligj. Trajtimi i arsimit do të jetë është shkruar në ligj. Po tani, më falni, gjithë ato që po flasim, nuk ka shkruar, nuk ka qenë shkruar në ligj. Ka qenë vetëm thjesht një histori që shkruhesh në programet e qeverisë, apo një kush i vinte këtu dhe thoshte, ne ju ata ato Shqipëria çka kanë çësh, edhe çdo të bën. Jo. Po e si, nuk kam ndonjë të bëj. Po ju them, gjëra të cilat janë të shkruara në ligj. Dhe për një periudhë 6 muajore, nga 3 veta që ishin ministri i jashtëm, dhe që merreshin me çështjen e diasporës, sot kanë një infrastrukturë të ligjore që po mirë. Janë socioletat e një shtëpie, që do prodhoi politikën shtetërore për diasporën në Rim. Dhe nuk ka se si ndodhi ndryshe, nuk bëhet se duam të bëjmë qeri. Por bëhet sepse ky është realiteti. Jeni cilësi kombëtare e kombit. Do të thotë gjysma nuk mund të jetë sasi. Gjysma është cilësi. Do ta marrim edhe një pyetje tani. Do ta përdorim shumë. Ja, shumë. Dhe ashtu që është edhe ju përshkurt në shumë vënde evropiane, Balkanit, Amerikë. Unë e qeverisës, unë jam në të që jemi të knatë pa tjetër kontradita në të ketë në kësë marveshje. Por të kontradita duhet të zgjidhe duke ndryshuar ligjet
dhe konkretisht duhet të ndryshohet ligjet themelore ekonomike. Që të drejtosh do të thotë që të masësh. Në botë po diskutohet sot se masa e vlerës ose e GDP-së që i dhënë është një masë jo e saktë. Dhe duhet futen një koncept që i ri drejtimi, duke futur konceptin e mirëqenies, që janë konceptet të ndryshme. Duke ndja e keni dëgjuar një kundi këtë vëndet të tjere, se po diskutohet në nivellet të lartë akademike. Dhe unë mendoj që Shqipëria do të ketë një përmirësim të jashtëzakonshëm, qose do të ndryshojnë konceptet të drejtimit ekonomik, sepse politikani me ekonomistin janë kontradiktë, ekonomisti biznesi shikon fitimin, kurse politikani kërkon rezultatin. Lidhur me këto koncepte, a ka filluar do me të diskutohet dhe të ndihet kjo, apo janë akoma? Kam të kamera në egzimin për balë dhe së matë me Shqipërinë, po me pa i modesti dhe pa mendatorë mendoj që jo, për momentin nuk asë një diskutim apo futjet nocioneve. Në di që mund duke të gjysëm pesimiste, po unë mendoj se kjo është një teme hapër, nuk është një teme e mbyllur, për teme jo. Por vërtëm, përse që është, për shumë bëllësot të CNN-i, po qikoja një specialit Zagariat, një gazetarë në të njërë të cilin grinë e një lytje ironike, kuptojë. Pse në vëndet ku ka diktatura, në më të në ku ka diktat, persona për njërës me personalitet fort, ka vitë ekonomike, kuse në vëndet me njëri dhe demokraci ka probleme. Dhe sigurisht e kishtë në pykëtik, në më të në diskutimi nocioneve sot, e shtrova këtë, diskutimi nocioneve sot vend për të parë nga shumë këndështrime, dhe ne në kushtet e një komuniteti kaj të gjerë, që fillon, po të temë nga Alaska, në Chicago, dhe përfundon në Australi, dhe dhe në tre, dhe që ka një pratje kaj të madhe, realisht, jashtë zakonshme. Nuk besoj se mund të kemi një paralele me një komë tjetër, base me irlandezët, po dhe irlandezët kanë qenë më të prirur në shtetë dhe bashkura dhe Kanadan, kurse ne imi të përhapur, kurse ku do. Edhe në vënde që nuk besoja që do të kishim, duke kërruar nga Islanda dhe i të kë Afrika ju. Jemi të jashtë zakonshme, nga mënyra se si ndërtojmë suksesin në pikpamje individuale, jemi për të ndryshuar nga pikpamja se si e ndërtojmë në mardhënët kolektive me Kosovës dhe Ministrës Arsimit të Shqipërisë, është miniaturë kurikula për bashkët. Pas shumë historisht, tani po më janë ngritur grupet e punës për librat, në projekt në mardeshës është një certifikat të përmësët nga ty Ministrat e Arsimit, dhe po ashtu do të brigot listat zhërtare në Shqipëri dhe në Kosovë e mësusve që jatim mësim në diasporë. Nërkaq, unë jam partizani i luftës që ne punojmë në vëndet prince për të futur gjuhën në sistem. E kemi arritur këtë në një provincë dhe jemi duke e bërë provincën e dytë në Kanada. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës është marrë vendimin në New York. Do të t'i e kanë futur, ja u thash kryetarëve që gjatë, e shfutur në sistem që do të mësohet në shkollat amerikane dhe do pakuen mësusit këtë afin mësim. Dhe do jetë ajo certifikata. Është bërë në një land në Gjermani, që ka më shumë komunitet qiptarë tjetër të punojmë me... Kemi pritur në faktë kriot qeveriare e Gjermanisë të dojmë punën me Ministrinë e Arsimit atje. Kemi filluar takimet me qeverinë të atjes, vizita e me fundit i dedikua bashkë Ministrinë e Arsimit. Në vetëm faktë, se italianët janë faktë më të trequr përsa e përke futjes të sistem, po në kemi kërkuar vetëm të një apin lejet i fusim mjetan në ambjent të shkollave. Sepse, dhe i të në që flasin, nuk janë futur, nuk janë lejuar të futen ambjent të shkollave. Në Greqi, ne ka dhe mirë për të hyrë në ambjentet të shkollat. I mora këtë shëmbuj, po ashtu dhe Britani për punën që të fusin në sistem. Në Turqi, është hapur katedra e gjuhës shqipe para njave në Izmir, do është marrë vendimi për të futur në sistem, do njëtët si gjuhë e uaj,
pavarësisht atje është deklaruar komuniteti shqiptar etj etj, por nga pamja e gjuhës dhe njohjes së gjitha, këto punojnë tani për shtambën dhe të flasim drejt. Pra, në këto kushte, jo, ju mora një gam të gjerë, një pjesë, ja kam thënë, po ju e po jo përsëris, ju kërkojnë pjesë atyre që e të gjojnë base për tretën herë, po them, por ne jemi duke ndjekur situatën në të gjitha drejtimet. Dhe mua më intereson, për shembull, që në një shtet të Shtetet Bashkuara tani merret vendim siç u bën në New York, që tani ne fillojmë lobingun që të bëhet ashtu siç u bë në New York. Në Gjermani, është marrë një land, në Kanada është marrë një provincë, dhe ne vazhdojmë të merremi me provincat e tjera. Jemi në këtë fazë. Pra, po punojmë paralelisht edhe për ta kurdu sistem, edhe për ta... Por, jemi duke punuar, sepse atë që thash, që në qofë se nuk merremi me edukimin e fëmijëve, 200 fëmijë do t'ju mbasim, vetëm sistem, të Shqipërisë, do t'ju mbasim, mendonim tani, shtojni, si pra që kam bërë në pështetet e në të vizit, nuk kam pasur mundësi të jemi sinqerë për ta kohet në veçmës në mësusit. Të falë shumë për diasporën, më më interesan se dijë se të nërë. Mirë mra mamë. Sonte, komuniteti shqiptar-amerikan në Illinois ka nderin dhe privilegjin e veçantë të mirë presë Ministrin e Shtetit për diasporën, Zotin Pandeli Michael. Në përmjet funksioneve edukimit edhe të bamirësis të sankcionuar statutin e ACI, vizita e Ministrit Michael në Chicago është kurorëzim i një pune prej shumë dekadash Komunitetit Shqiptar në Illinois. Komuniteti jonë ka qenë aktiv dhe në reshtë parë për kjo përgjigjur sfidave të ndryshme që vëndet tonat origjinës kanë pasur dhe kanë përpara. Duke filluar,